Janu Ir ka vendosur rishtimin 4-3-3 në port është Maloku, mbrojtja përbëhet nga Blaqësori, Cusuli, Balde dhe Limani, dritës sot, pra do tjetë Muarrem Jashari, do tjetë Arnor Moja dhe Astrid Fazliu. Tërsim Thaçi ka vendosur një rishtim 4-2-3-1 në port Flamur Gashi, mbrojtja përbëhet nga Arbër Pira, Fitan Kër... Fillon ndeshja drejt për drejt në Ars Sport 1, drita Malisheva e vlefshme për gjirën e 30 në BKT Super League. Dy skuadrave i duen jashtëzakonisht shumë 3 pikët sot. Topi gjatë, po e shohim këtë mundësi tani. Namani në zonë, vjen Arkimi. Intervenon atje portieri Flamur Gashi. Edhe njerë këtë moment. Vjen sinjalizimi. Nisët Pefçeli, godit ja largë mbi portë. Mira ndërin të nëzirë këtë top për Johan Mark Olivier Pefçeli. Ndryshon kaun e lojës në të djatë, Hyseni! Çfarë gol e arrin Shënoi! Hasan Hyseni, super gol i realizuar nga numri 27. Që në minutën e 3 të pjesës 2, bukur tek Sobovalle, po shojmë këtë mundësi 2 kundër 6. Malisheva, depërton Sobovalle, avancon para, Sobovalle! Pret Maloku, në anën tjetër nuk arrin Shënoi, Johan Mark Olivier. Edhe njerë momenti para prak. Ronald Sobovalle. Gotitja Shagasi, Johan Mark Olivier nuk arrin shumë. Lum Namani, nga plani dytë kryeziu. Pret, portieri Flamur Gashi. Një orë loj ka kaluar në stadionin e parë sintetik në Gjilan. 0-1. Kjo gotitje tani, që a ishte gol, do të shohim. Kjo gotitje nga Almir Ajseraj, po, është gol. Për ndryshe, super gol nga Almir Ajseraj, transversalja, e ndimon që të realizoj. Almir Ajseraj, 1-1 rezultati. Do të rishoj me një herë tjetër. Goli 5 sezonal për Ajseraj, super gjuajtje kjo. Në këtu kënd shihet që topi ka kaluar vijën e fundit. Edhe një herë tjetër. Minuta 61, 1-1. Mirat e Prince Balde, po shojmë këtë mundësi tani. Islami, goditja! Sa afër ishte kjo nga Islami. Nuk ka faul, uaj vazhdon Amani. Simonovski. Rund nga djatha tani Kryeziu, e arrin top. Almir Kryeziu arrin që i hapësira Amani! 2-1 drita! Arrin Shënoi! Hamdi Namani, minuta 77 e ndeshjes. Goli 6 për Hamdi Namani këtë sezon. Almir Kryeziu arrin që i hapësira për të arkuar. Protestojnë e të artë e Malisheves për në të rryrët të palejuar në mesfush nga kur rjedhi aksioni i dritës. I pozicionuar mirë. Ja tani kjo mundësi i rom broja. Avancë para goditja brojës. Mundo që i apsira Simonovski për të goditur e bën këtë që! Shëm këtë mundësi tani nga Malisheva, Berisha, goditje, super rotullim. Vjen goditja e ti! Qfar transversale nga Almir Ajseraj, golën e futbolit, Almir Ajseraj. Avancën para, lëviz e mirë me manovrë nga e majtë, Ardit Tahiri. Një kundër dy Tahiri, goditja! Ardit Tahiri realizon një super solo gol. 3-1 drita. Minuta 97 në ishës. Goli numër 6 të sezon për Ardit Tahirin. Solo aksion maestral.